Çdo mëngjes zgjidhni patjetër nga një gotë qumësht ta lëng portokalli shoqëruar me ushqime të tjera, bulmeti apo perime jeshile. Thuhet se kockat janë më të forta se çeliku, por njëkohësisht mund të dëmtohen fare lehtë. Për të pasur kockat e forta nuk duhet të bëni asgjë të jashtëzakonshme. Mjafton që të ktheni ushqimin në alatin tuaj më të mirë. Një nga mineralet që ndihmon më shumë kockat është kalciumi, të cilin për fat të mirë mund ta gjeni në shumë ushqime. Mëngjesi i duhur, vetëm një gotë qumësht përmban 300 mg kalcium, të cilat mund t'i merrni për një herësh. Në një vakt, për të arritur në masën e këshilluar 500 mg, mund të shtoni edhe ndonjë produkt tjetër bulmeti në dietën tuaj. Këtu mund të futet pak djath, gjiz, kos apo edhe perime si brokoli dhe lakrat. Gjithashtu përveç bulmetit, kalciumi mund të përfitoni edhe nga lëngu i freskët i portokallit. Ekspertët thonë të mos harroni të përfshini edhe vitaminën D. Atë mund ta gjeni fare lehtë tek ushqimet, të cilat janë të pasura edhe me kalcium, këtu futen sardele dhe salmoni. Pra, çdo mëngjes zgjidhni patjetër nga një gotë qumësht apo lëng portokalli shoqëruar me ushqime si bulmeti apo perime jeshile. Kështu kockat tuaja do të qëndrojnë më të forta.